sikur të mos ishim çuar ta masnim neve. Po pikërisht pra. Çfarë do ndodhte? Po ja ka kërkuar informacion Belind Kolliçin, cilësinë e deputetit, për 15 ditë duhet kthej përgjigje, pra në 30 mars, dhe nuk kemi përgjigje zyrtare. E kërkon deputeti. Imagjino çfarë i bëjnë gazetarit? Jo, qytetarin e ignorojnë në mënyrë absolute. Tjetër kemi rruga Moskat pranë kryqëzimit me rrugën Sami Frashëri që i bie me ndonjë pikë kështu ku vjet jetë. Të qartëm. A, fërsheshit Wilson, po, 18.9, gati 4 herë më shumë. Edhe aty zonë. Rruga Tavajës, Poliklinika numër 9, gati 2.5 herë më shumë. Kemi 5 maj, kryzimit e tregu industrial, 3 herë më shumë. Astiri, 3 herë më shumë. Nëndkaqe, 3 herë më shumë. Kombinati, 4 herë më shumë. Rruga Muhamet Gjëllisha, pra në sheshit Kajlë Topia, Rilindja, është 27.8, pra është rreth 5.sa herë më shumë. Doktor Dasho, e merrni të dhënë, nuk kam futur këtu ende të dhënat për dioksidin e azotit, që dhe ai është në nivele alarmante, do të flas me Taulantin edhe për përbërës të tjerë, çfarë kuptoni, çfarë ndjeni kur dëgjoni këto të dhëna? E para njërë, Sonila, të gjitha ato herët duhen shumëzuar me 3. Pse? Pra e përmendje dhe doktora Alime Meti pak më parë, që është tjetër gjë niveli maksimali lejuar dhe tjetër gjë niveli që kërkon OBSH-ja. Niveli OBSH-s është 1.7. Pra në qovë se është 1.7 mikrogram për metrë kub në OBSH, maksimali është vendosur 5. Por ne nuk shumë maksimalin, sepse maksimali...